Përshëndetje, unë jam Gjana Lulej nga Aventura TV, sot kemi dal nga liçeni dhe t'i pyesim njerëzit për politik, le ta zbulojmë së bashku. Që mendim keni për Edi Ramën? Ashtë njeri më inteligent derim sot. A i ka dhënë kontributet më të mira që mundet Shqipëris? Po, i ka dhënë, ti shikua e vetë kur Shqipëria sot, Tirana. Nuk po merë me politik fare, por kuptoj dhe shof që Edi Rama edhe bota jashtë pa shikon për ngre kokën e pa shikon në sy, çfarë thotë, çfarë bën. Ju thoni një njeriu më inteligjent, po shumica nuk e mbrojnë këtë mendim. Nuk pajtojnë me këtë mendim. Mendon ti? Jo shumica. Shumica. Ja edhe zonja që iku këtë mendim ka, po i vjen edhe zor. Edi Rama është njeri i lartë. Punon dhe mundohet që të bëj gjëra më të mira për shqiptarët. Tashi për ne pensionistët do të mendojnë qik më shumë se janë me paga të vogla duke i krahasuar me rajonin, pensionet janë më të vogla, kështu që do të punojnë qik më shumë në drejtim të pensioneve. Edi Rama të ta mbledhe me në mirë se të shofi mirë se gjendja në Shqipëri nga gjene ekonomike shumë keqë. Ja, unë e pensionist, kam punë 20 vjetë, që ama i dyki mi leshë, shmimet janë ngritë 3 fish, 4 fish. Që të mendoj për Edi Rama? Edi Rama të shofi këto, varfërinë, të shofi. Se s'ka dhënë kontributin më të mirë që mundet? Qa kontribut, atë që nga marë, qa kontributin ka dhe mëje? 20 vjetë punë, 2.000 lek pension, 20 lek 3 e me, jo 2.000 lek. Qa kontributin ka dhe mëje? E nuk më ka dhënë atë që në tako mu. Se shokët e mi, marin atë 250-300, se kurse unë 200.000, bare që kap kjo ligjë, të kap a kjo ligjë, një janët nga të rume, nuk i shef gjithë isoj të të logorisi, ekonomisë a ka plotej. Po për Lulizim Bashën, që mendim keni? Lulizim Bashën bën e gabim kjo shku në për tjetë demokratikë, ata ka bëgër me. Të ishim bashë gjithë, për atë që nërëshe nuk ka përbalim, e diram atë do. Ta këtë opozitë më të dorë dhe. Që mendim keni për Sali Berishën? Sali Berisha për mua, po të këtë shtetë ta ka një burgi sot, ta majhë ta fosi brana, ka da një mje e një të zezë, ta shi nëse është nevojë të numërojmë se tërë ja dim, pa është përna që që ditërish dhe këta tjetën si Sali, mi Sali unë e vunë para, po këta tjetë që dhe me tëre, që këtë gjysme kjeveritë brenda, Sali unë dhemë keqë me ata tjetë, me ata që është e në kukësi, jo, që ka e, që e më shtetë Sali unë. Pa sekretari i PD-së, se kjuna të drejqë, ka rohe emin, a i Kuksiani, edhe a i Bardhi, nëse marvesh, ko është ka të ndisë PD-e, unë kam jenë PD-e një fillim, ko është ka të ndisë PD-e me këta loj mosre, ata jo sot sitoj pas njëtë kam përfituar, edhe se ka fajnë e diram atyre, ata ka fajnë e kanë se as njëri nuk e, kur vetën e kutinë e votimit nuk i e gjetit. Po për e diramën, që mendim këtë? E diramën për mua është një lider, është qikëshupë edhe qikarajosë. Pse? Eshtë që karajo, sepse për vetën e ti e i qësë bënë. Ka deti japin tëra, qa duan ata, ja e pej, na, hajtë. Më e këta, mire, se ata për te e duan. Se gjitho fëqit të mdhaja, njerën për te ramata. Ja, ka në një këshu, si i ta dija, që deshtë mërë të këta qangë, që do vinë janë dhejë, ti fosin në kamë te, se i ta dija rrëdhe si pranuan. Po ka shtetë më të mdhaja, që pëse si pranuan. Po kjo, o bur Zaj kështë ati, au ju me ta dhe kaqë. Anda ishtë, këtu është fukaleku matë shumë. Shumë fukaleku matë, të bepër të jeshu popë në ti njëri, jo atë atë bëdhësë. Sa mi kë jeshi, pa e me gjepa plotë, këtu e me gjepa bosh tërë. E se jam përzirë me politikë farë, në asë më të sasë djathë, jam, unë jam si e që në baja djathas bje poshturës, në baja majtas bje, unë e së drejtë. Që mendim keni për Edi Ramën? Tani, të gjithë për vetën e tyre janë, simi vetëm, nuk janë vetëm për ne. Mendon se i jep kontribut gëgjatë mirë Shqipëris? Tani, nuk mund të përgjigjem shumë këtyre gjërave. Kua drotë mundësisht
policia e kret tjenë të depolitizuar, se kjo ndryshe pastaj bie një parti, bie shteti. Edhe jam oficeri vjetër, edhe profesor psikologjie, dhe ky parim mu më ka bërë shumë punë. Edi Rama është lider, më shumë se Bideni nuk e vlerësoj asu. Ka bërë çdo gjë të mirë që ka mundur për Shqipërinë? Ai sa ka pas takot, në grup që kanë lënë të tjerë, ky ngriti më lart. Po për Sali Berishën çmendim? Sali Berishën. Me zonë Sali Berishën, se me zonë nuk di se ka. Smerit ka Sali Berishën. Ka vëra, ka preda, ka marua, aq punë ka pas në dorë, aq ka bë. Po për Lulzim Bashën? Lulzim Bashën është lider i ri, i afirmuar në vendet e perëndimit dhe është me perspektivë. Ai mund bëj diçka për Shqipërinë. Ju për shembull kemi shtesni më së shumti Edi Ramën apo Lulzimin? Jo, jo, Edi Rama aktualisht sot është lider. Pra Edi Rama na udhuroi. Është lider i mirë për Shqipërinë? Po, është i mirë. Përveçse se ne shqiptarët nuk na pëlqejnë disa rregulla. Unë e kam jetuar edhe jashtë. Edi Rama ka bërë shumë për Shqipërinë. Po për Lulzim Bashën? A, nuk jam ato fare. Nuk jam moment për ato. Si pëlqen? Jo, jo. Edi Rama po. Çfarë mendimi keni për Edi Rama? Ja, nuk mundem fare për asnjë. Ai ka plotësuar gjitha kushtet? Jo, absolutisht jo. Edi Rama ne ka punuar për punën, po duhet ulet rrafsh me opozitën. Po arsye që mos nuk është mirë e bota shikon kur vjen zemër në parlament. Gabim janë demokrat, gabim janë socialistët. Të di palë që në gabim. Duhet ullë në rafsh. Se hasme kure shikon se ti zinjësh me vla, atëherë të bije. Kupton? Rusi shikon në televizor, sërpi shikon. Edhe, janë gabim të di palët. Por punu ka punu, di nëmë, po duhet ullë të rafsh me opozitën. Ka kontribuar gëtë për Shqipërinë? He? Ka kontribuar? Ka kontribuar, po ka dhe gabime se duhet ullë të rafsh. Se edhe burri gruja, po nuk respektoj burri gruja, po s'kërë burri gruja. Burrin, shkatërojë familja. Kështu është. Po për Lulzim Bashën, që mendim keni? Lulzimin e kom nga dibla, po Lulzimin duhet hike dorë nga vetë vetë. Duhet bashkohet me tjertë. Mos bëhet mos shërri. Oshtë i dibranë. Luli, mori gjinë, se gjyqë i vetë ka qënë mshatim. Edhe unë më dibranë. Ju këtë do zgjidhnit mes Edi Ramës dhe Lulzim Bashës? Lulzimi i meri buku për një ministrë kulturë, ministrë kulturë me e vozë. Nuk është jafë. Nuk është jafë, unë kam në pacha kam timin. Sa është në libe, për nuk është jafë. Se gjesht muaj në qadra, i meti po për në qadra. A ne dërdu në mandatet, kupton? Maj mirë për politikonëve, socialistë është Pandeli Majku. Nga gjithë politikantë. Nga gjithë politikantë. Pse do të thoshte? Është njëri me kulturë, nuk shan, nuk bën. Kur kanë qenë Kosovar, tu ka drejtu vendin, ose ka mas mika shok, po popli të studion. E kuptu. Pandeli Majko është njëri maj mirë nga gjithë politikanë. Maj mirë se gjithë. është njëri me kulturë, me edukatë. Në familje nuk shan njëri ju. Nga bimë ka desh, salja, desh tjetë, desh tjetë.